prej rreshjeve të mëdha dhe kanalizimit të bllokuar, mbrëm ndodhon vërshime në rreqicë të vogël. Rruga kryesore ishte zënë nga gurët dhe dheu, të cilat i solli rrobeshi i shiut që ra dy ditë pa ndalur. Gjithashtu në fshatin Brodec, si pasojë vërshimeve nga rreshjet intenzive, mbrëm u bllokua rruga kryesore e fshatit. Banorët friksohen se rreshjet në ditët e ardhshme mund të shkaktojnë përmbytje ende më të mëdha. Kryetaria e komunës së Tetovës tha se mbrëm kanë dërguar ekipet dhe se ende po punohet në hapjen e rrugëve. Sipas kryetarës Arifi, qeveria nuk po merr parasysh kërkesat e komunës për rregullimin e shtretërve të lumenjeve. Gjatë tërë natës, do me thënë, ekipet tona kanë qenë në teren për të mbajtur rjedhën e ujit me qëllim që të mos dëmtohen shtëpit, me forcat që kemi të angazhohemi maksimalisht dhe të insistojmë që të realizohet plani akcionit dhe kërkesat që i kemi bërë deri te qeveria për të rregulluar shtretrit e lumejve këtu në rreqicë të madhe, në rreqicë të vogël dhe në Shipkovic me qëllim që të zvoglojmë, do me thënë, rreziqet e ndryshme të natyrave të kësaj natyre. Sipas meteorologëve, rreshjet do të vazhdojnë edhe ditëve në vijim. Të gjithë këto fshatra kanë frikë për sërritjen e vërshimeve të gushtit ku humbën jetën disa persona.